Ha, zonja Dhima, ju lutem, merreni fjalën nga mikrofon tjetër, ju lutem. Ju lutem. Dhe sot, para parlamentit, deputet tanë në sal, qytetarët në protest, dhanë mesazhet më të fuqishme, në të cilat kërkohet largimi sine qua non i Edi Rams. Çdo ditë ky regjim fakton se ka humbur legjitimitetin e tij. Ky nuk është më një regjim legjitim. Ky regjim erdhi bazuar në dhunim në zgjedhjeve, bazuar në vjedhje qytetarve, bazuar në dhunën ndaj tyre ditë dhe drogën. Ky regjim nuk ka më asnjë ditë legjitime të qëndrojë. Ky është një regjim monist i cili ka shtrua parlamentin, imagjinoni ju, jashtë parlamentit, në një bunker të fjalës ndaluar. Ky është një regjim monist i cili përdor parlamentin për të miratuar ligje, për klanet e drogës, për klientelën e tij, për ministra që t'i lumturoi me status investitor strategjik, për të fshehur vrasje në gjirin e familjes kriminale qeveritare. Ky regjim mobilizon të gjithë vjedhjet që bën për të qëndruar në pushtet. Edhe njëherë e them qytetarëve, kjo jona nuk është një betejë për Partinë Demokratike, nuk është një betejë për deputetët e Partisë Demokratike. Kjo jona është një betejë për çdo shqiptar. Do të bëj një pyetje. A nuk kanë të drejtë qytetarë shqiptar, socialist, demokrat, të pa parti, të mësojnë se nga erdhen 222.000 dolar që ju dhanë në parkingje dhe në ndorë me Gonigalit? A nuk kanë të drejtë të dinë qytetarë shqiptar se çfarë dokumenta dërgoi Edi Rama për të marrë peng Lulzim Bashën? A nuk kanë të drejtë qytetarë shqiptar, cilët janë dëshmitarët që shkuan nga Europa për të dëshmuar për me Gonigalin që ai t'i fuste thikën opozitës shqiptare? A nuk kanë të drejtë qytetarë shqiptar, se si ka mundësi një përfaqësues zyrtar i një kompanie kineze e cila akuzohet nga Shtetet e Bashkuara si kuvertura inteligjencës kineze, të pajiset Dorian Duçka, të pajiset me pasaportë diplomatike shqiptare, me email qeveritare shqiptare? Unë ju them, prezidenti kësaj kompanie është i dënuar 4 vite burg për aferat e tij. Pra, ne çfarë kërkojmë? Ne kërkojmë të hetojmë. Ne kërkojmë të hetojmë, sepse çdo qytetar shqiptar don t'i ditë këto të vërteta. Nuk mund t'i lam në terr. Po Partia Demokratike ka hetuar Ka hetuar, dhe sigurt ti je ti që rezultati do komunikohet nga komisioni, e kanë pru mirë, pa, me transparencë plot. Ekspertët e kanë sjell raporti se është ekspert auditi. Kjo nuk e bën dot politika këtë, kjo duhet me audit. Dy audit të pavarur kanë bërë auditimin. E kanë sjell për sugjerime, si është rregull. Çdo raport i dërgohet atij që intereson. Ja u kemi kthyer pa asnjë lloj kërkesët veçant, do t'a bëjmë publik sa po t'a rikthejnë auditët. Kjo është... Si protesta e radhës të Partisë Demokratike? Ndaj dhe protesta e radhës e Partisë Demokratike, revolucioni vazhdon. Protesta kombëtare është data 3 mars, në cilën bashkohen të gjithë shqiptarët. Bashkohen shqiptarët kundër këtij regjimi,
i cili po vjedh padalim, padalim, binjes politike, statusi apo gjendje. Mos harroni se në një kohë kur qytetar shqiptar, numrojnë kafshatën, vojnë dhe kur nuk u del, i nisin fëmijët në dhenat tjera. Këta qeveritarë që shifni aty, jo këta, sekretarët e tyre mbushin 200 me euro. Imaginoni ku jemi. A duhet të jetohen këto, këta s'duhen, po ne do jetojmë. Pse i them këto? I them këto për të kërkuar mirë kuptimin e çdo qytetari shqiptar që rrugë tjetër përveç se të bashkohemi kundër kësaj qeverie nuk ka, pavarësisht nga objeksionet që mund të ketë, pavarësisht nga gjithçka, por çdo ditë e tyre në pushtet është një ditë jo e mirë për çdo shqiptar. Sa duhet besojnë qytetarët që protesta e 3 marsit nuk është kundër gjykatës, por kundër Edi Ramës? Protesta e 3 marsit s'ka të bëjë fare me gjykatën, sepse ne e kemi vendimin e gjykatës. Ne e kemi vendimin e gjykatës. Ne i përmbahemi atij parimi që i përmbahen njerëzit e lirë në gjithë botën. Njerëzit e lirë në gjithë botën krijojnë një parti, shkojnë në gjykatë, regjistrojnë partinë e tyre. Bëjnë ndryshimin në statutin e partisë, shkojnë në gjykatë dhe bëjnë ndryshimin e tyre. Gjithçka tjetër lidhet me Edi Ramën, nuk ka asnjë lidhje me gjykatësin. Nuk ka asnjë lidhje me datën e gjykimit. Zotë Birisha, po ndryshon revolucioni juaj nga i Lulcin Bashës, pasi duket sikur po ndiqni të njëjtin model. Keni jo, disa protesta të vogla. Asnjë gjë shpërit. Doni një xhiro në Bulevard. Edi ku ndryshon? Ju gjithmonë keni akuzuar. Edi ku ndryshon? Po ta them unë ty dhe ta mbyllim këtu. Në vitin 2009, për ta ilustruar, kur Partia Demokratike fitoi zgjedhjet të certifikuara, lexojeni raporti më i mirë që është bërë ndonjëherë për zgjedhjet në Shqipëri, ku thot u plotësuan kriteret kryesore të OSB Odirit për zgjedhjet e lira. U plotësuan kriteret ndërkombëtare, më false, tani ata nuk përdorin më atë zgjedhjet e lira, kanë heqë, përdorin kriteret ndërkombëtare. U plotësuan kriteret kryesore ndërkombëtare për zgjedhjet. Ky është konstatimi i Odri Glover, mire kam po. Edi Rama, vetëm për të sabotuar marrëveshjen e stabilizimit të asociimit, si antishqiptar që ishte, majti 3 muaj parlamentin me bilbila. Kurse Bilbil Basha, pas atij procesi, shkoj dhe votoj, jo vetëm Bozhin, por dhe Vetingun. Ja votoj Edi Ramë. Stari besoj se e morë vërse ku ndryshon kjo opozit nga ajo opozit. Si do e largoni? Zotë Birisha, në dy ajo, Ramë, ja, po, shiko, ata që gabojnë, po, ata... Edi Ramë largohet më dunë. Jo, shiko, atyre u them dhe të gjithë të tjerë u them, se forcë nuk është vetëm dhuna. Sigurisht, dhuna është forcë, por edhe jo dhuna është forcë. Dhe i garantoj që revolucioni paqësor e ka më të sigurt fitoren se çdo formë tjetër e cila mund të implikohet me dhunë. A jeni të kënaqur pra, nga protestë, nga pjesëmarrja ditën e sotme? E jashtëzakonshme. Mos harro, kanë lënë punë, kanë lënë çdo gjë, janë sakrifikator të mëdhej. Njerëz të sakrificë, e jashtëzakonshme, më njohet pa kufishme. Kjo nuk ka, ne kemi thënë, po thash, ata që mund të shkputën nga puna, se njerëzit do ushqejnë fëmijët në darkë, kam thënë. Zotë Birisha, në 2 mars është vendosur... Urdo? Videot erotike për cilat keni folur, do i dërkoni në prokurori? Të lutëm.